Asfaltimi i rrugës nacionale Ura Çerenecit Librasht po pritet nga mira banorë jo vetëm që jetojnë përgjatë kësaj rruge, por edhe nga Bulqiz apo Dibra. Shkurtimi i distancës me jugun e vendit do ta bënte këtë rrugë tepër të frekuentueshme nga qytetarët e qarkut Dibër, por prej 8 vitesh ajo pret të asfaltohet në 36 kilometra, pasi pjesa tjetër është asfaltuar. Kryetari i Bashkisë Bulqiz Lefter Alla tha se bashkia po e ndjek hapasapi procesin e financimit të këtij investimi dhe sipas tij marrja e kredisë në Bankën Botërore nga anë e Fondit Shqiptar të Zhvillimit është drejt fundit. Kjo do t'i hapë rrugë tenderimit e shpalljes më pas të kompanisë fituese për zbatimin e projektit duke asfaltuar krejt rrugën. Është një rrugë që i shërben jashtëzakonisht qarkut ton, bashkisë tonë, veçantisht, po në përgjithësi gjithë qarkut, një rrugë që do të jetë një zhvillim jashtëzakonisht i madh për zonën tonë. Një rrugë që në nxjerrë në Librasht dhe në lidh në Librasht, në Elbasan dhe në lidh me gjithë jugun, është një lehtësim edhe për emigrantët, edhe për gjithë banorët e kësaj zonës që lëvizin në drejtim, por edhe për emigrantët që shkojnë edhe në Greqi. Është një zonë që do të ketë një zhvillim shumë për zonën tonë, sidomos edhe për Gollobordën veçanti, një zonë e harruar, një zonë ngelur pas dore, një zonë që ka shumë nevojë për këtë rrugë e cila do t'i japë një zhvillim dhe një atraksion turistik kësaj zone. Tona me edhe këtu në bashki kemi pritur përfaqësues të Berzhit, siç kemi biseduar edhe me përfaqësues të Fondit Shqiptar Zhvillimit, ku ato janë në fazën e një marrje kredije nga Banka Botërore, nga Berzhi konkretisht, i cili do të financojë këtë rrugë nëpërmjet Fondit Shqiptar Zhvillimit. Në informacionet e mia, kjo është në detajet e fundit të përgatitjes së marrjes, së përgatitjes kontratës për marrjen e kësaj kredie, gjë e cila i hap rrugë për fundimin e kësaj rruge. Traseja rrugës Ura e Çerenecit Librasht është hapur e gjitha, por ajo vijon të jetë problem për drejtuesit e mjeteve pasi mungesa e asfaltit bën që në të ketë gropa.